Gjensile Myrtezaj flet për vajzën dhe planet për fëmijë tjetër me Beskallakun. Teksa Gjensile Myrtezaj ka qenë e ftuar në emisionin më lor të flas, tregoi shumë për karrierën dhe familjen e saj. Teksa tregoi se ka qenë një verë e suksesshme me koncerte, këngëtarja thotë se videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shqyqyr që mbaroi pasi është detyruar të qëndroj më shumë kohë larg vajzës së saj, Aikës. Aikën me humor Gjensile e cilëson bashkëpunim më të mirë të saj dhe bashkëshortit Beskallakut. Por kujt i ngjan ajo? Mami im thotë që të kanë ngjarë ty Gjensila, babai i Bes, mamaja e Besit thotë që i kanë ngjarë Besin. Në të vërtetë kanë ngjarë shumë nga Besi nga ana e karakterit. Megjithatë, ajo është në rritje, shpreh këngëtarja. Sipas Gjensilës, Aika do të bëhet këngëtare si ajo apo aktor si ati. Ka shumë gjasa që me karakterin që ka është shumë ekspresive dhe këndon dhe bën humor të jashtëzakonshëm. Kështu mendoj që mund t'i bëj të dyja. Të dyja gjenet i ka marrë, do të aktroj duke kënduar ose do të këndoj duke aktruar. Unë do doja vetëm që Aika të ishte e lumtur, të zgjidhte çfarë t'i donte zemra, është përgjigjur Gjensila dhe më pas theksoi se si shumë prindër shqiptar do donte që vajza e tyre të bëhej mjeke. Artisti tregoi më tej dëshirën për të zgjeruar familjet, planet janë dhe vazhdojmë të jenë deri në 5 anëtar. Tre fëmijë janë mirë, ka thënë Gjensila.